Miqt Prizmës, sot është një janari i 2024-s. Sot kemi ndruar vitin, dhe në përgjithësi, unë që i vogël kam thënë, që janë këto raportet çuditshme kohore që ndajnë epoka. Në fakt, si një ditë tjetër janë të njësojta. Këto kalendare, orë, minuta, janë shpike sigurisht të gjeneritetit njeriut, për të ndarë kohën, për ta bërë atë të matshëm. Dhe unë të që e kam fjallën për Shkodrën. U qua më herët, unë qove më herët. Unë edhe bashkëshorët e ime, sigurisht edhe në dytë natës të bimë, mas një gëzimi të madhë në qendër të Shkodrës, mas fishek zareve nga koncerti, që dytë pëllerë, mas një gëzimi të jashtëzakonshëm, bajtë dhe koha, sigurisht. Edhe pse ramë, quam prapë në pesë. Dhe sigurisht pastaj ne kërkojmë kafe. Do pijmë kafe, do bëja shefshtirë që gjithë kafe. Me gjitha të, dola nga Ura Dervishbek, ku jemi në qendrën e Shkodrës, në Parruc, e pastaj shkuam deri ke Shqiponia për të pirë kafen e zakonshme të mëngjesit. Edhe kafen e zakonshme të vitit, të ditës parë të vitit 3. Pamë ato pallatet në fund xhabieve të veshur me kapota, dhe këtu të shi është edhe diskursi. Shkodra këtë vit ka pasur ëndrën e saj të ndryshimit. Dhe ëndra e saj e ndryshimit sigurisht ka të bëj shumë me instiktivitetin e saj, është një kërkese instiktive për të ndryshuar. Shkodra në 2023-in e pa veten jashtë zakonisht keq dhe e bëri ndryshimin. Për e përsëris për të 10-ën, 15-ën, 20-ën herë, Shkodra ndryshoi sepse deshën jo vetëm socialistët, por edhe demokratët. Dhe kjo ishte një nga mrekullitë e jashtëzakonshme që karakterizon një qytet i cili vonon për të marrë një vendim të qartë, të duhur, të drejtë, por kur e merr me plotësisht veprimin e duhur për të qenë një ndryshim i sigurt, i plot. Dhe këtë ndryshim, në shumicën e rasteve, ja besoj ati që sigurisht është kryetari i bashkisë. Ai mbrëm ishte sigurisht me shumë njerëz atje, po dhe me mua, po atjetër, në qendër të Shkodrës, për t'i dhënë edhe elementin e fundit të gëzimit të hares qytetit vetë. Edhe po gëzohesh edhe vetë ai për këtë hare të jashtëzakonshme, për këtë gëzim të jashtëzakonshme që e pason këtë qytet. Dhe kjo është ajo që unë e konsideroj një instiktivitet të jashtëzakonshëm të qytetarëve të Shkodrës. Dhe duhet vepruar me instiktivitetin e ndryshimit. Pa tjetër që në ndryshime të mëdhaja, instiktiviteti është shumë i rëndësishëm. Nuk mund të bësh gjithçka me ndërgjegje, duke e menduar dhe duke sajuar dhe ndërgjegjen, në fakt duke u menduar më gjatë se sa duhet. Ndërgjegje është që të mendohesh më gjatë edhe më thellë. Kishte ikur koha për të menduar më gjatë, sepse kishte arë një kohë e cila realisht kishte bërë keq këtij qyteti. Por sot jemi me një janar të 2024-s, dhe këtu duhet përfundoj instiktiviteti i ndryshimit. Këtu duhet përfundoj dhe instiktiviteti i një shoqërie e cila ka dëshirën për... Ajo tashmë ka parë që ndryshimi ka dhënë elementet e vetë, jo vetëm të asaj që konsiderohet arritje, por ka dhënë edhe elementet e vetë të bindje, sepse ky ndryshim është për mirë. Tashmë nga 1 janari i 2024-s, domethënë nga kjo ditë që un po bëj edhe këtë diskurs timin, këtë opinion timin, patjetër që duhet të filloj edhe ndërgjegja. Dhe pse duhet ndërgjegja? Sepse duhet mendoj për çfarë duhet bërë ky ndryshim. Për çfarë duhet bërë? Për cilën Shkodër duhet bëj? Për atë Shkodër që është në vizionin e kryetarit të maxhorancës, të forcave politike, kush është ai vizion i cili duhet përfaqësoj atë Shkodër, cilët këta qytetarë me këtë instiktivitet të ndryshimit, që është jashtëzakonisht i mirë, jashtëzakonisht i bukur, që të sjell frutet të menjëhershme, të aty para tyshme, duhet të vazhdojë në kohë, e sidomos këtë vit, në 2024, jo vetëm ndryshimin, por strukturimin e një qyteti i cili duhet të ndryshoj krye këput nga këto 32 vite,
Nga këto 32 vite të një zvarritje, të një moçaliste, si politike, moçaliste, ekonomike dhe financiare, administrative në përgjithësi. Në shumë raste moçaliste shumë e keqe, në disa raste tjera nuk duhet mohuar edhe me veprime mjaft mira kulturore, ndoshta edhe investuese, cilat sigurisht janë shumë më pak se sa ato kulturore. Shkoda nuk është investuar, as në atë kohë, as në këtë kohë. Shkoda tani po investohet, tani po ndryshon. Dhe tani nuk mjafton më instinktiviteti i shoqërisë. Tashi kërkohet edhe dëshira e studiuar, e mirë, me ndërgjegje e këtij ndryshimi. Tashi nëse i kanë shkuar pas, kanë aprovuar kryetarin e bashkisë Benet Beci, tashi duhet ndërgjegja për të aprovuar, por njëkohësisht mbajtur edhe në atë syrin kritik. Shiko, këto ndryshime duhen bërë jo vetëm për të mbajtur fjalën, por bëjnë ndryshimin e vërtetë të ndërgjeshëm të një Shkodre e cila jo vetëm që ka të trashëgiminë e madhe, të një shitmendje kot për 32 vjet, Shkodra e kulturës, duke mos pasur kulturë, Shkodra e sportit, duke rënuar sportit, Shkodra e ekonomisë, duke rënuar mirëqenien dhe ekonominë. Jo, të një ndërgjegje e cila sigurisht këto i shef me sy kritik dhe njëkohësisht projektohet në të ardhmen, në turizmin e jashtëzakonshëm që i ka mundësi, në infrastrukturën që duhet ta rrugulloj, por njëkohësisht në paraqitjen e saj, sepse e kanë lënë të shëmtohet në mënyrë tragjike. Dhe për këtë duhet ndërgjegja. Ndërgjegja jo vetëm e atyre që e projektojnë në mënyrë administrative dhe që kanë paratë në dorë, por dhe një shoqërie që duhet besoj se ky ndryshim duhet i menjëhershëm, i shpejt dhe tani. Tani, pikërisht tani, në vitin 2024, me ato plane që janë, me atë hyrje të jashtëzakonshme, me ato pjesë financiare dhe ekonomike të investimeve të cilat janë utile, të domosdoshme, të pranueshme dhe njëkohësisht që kanë edhe konceptin e prioritetit për Shkodrën. Dhe prioritetet dihen kush janë. Prioritetet janë tashmë të qarta, janë provuar. Edhe këtë muajin e fundit janë provuar. Dhe patjetër duhet mbajtur gazi dhe hareja. Shkodër duhet patjetër të ketë gjithmonë dhe vazhdimisht hapësira për një shpresë të jashtëzakonshme. Edhe shpresa nuk vjen vetëm nëpërmjet instinktivitetit të ndryshimit, instinktit të ndryshimit pozitiv, po edhe palosje si për këtij instinkti, kësaj dëshire të jashtëzakonshme, edhe të ndërgjegjes se duhet vazhduar, duhet punuar në këtë drejtim dhe duhet projektuar me siguri maksimale në të ardhmen e lumtur të një qyteti i cili ka të gjitha kushtet për të qenë i lumtur. Absolutisht të gjitha kushtet për të vlerësuar qytetarët real, jo ato që katapultonte partia dhe pastaj shkatëronin qytetin, por qytetarët që e duan vërtet, që kanë në bazën e tyre trashëgiminë edhe familjare, por trashëgiminë e cila i bën të projektohen të sigurt në të ardhmen. Jo të majmunëve të politikës edhe atyre që bërtitnin në përmitingje, e që i mbyllnin zyrat duke projektuar njerëz të një domeni të tmerrshëm folk politik. Por qytetarisë shkodrane, ashtu të zgjuar, kreative, të mençur, të një të ardhme e cila sigurisht e nderon dhe Shkodrën e dikurshme. Gëzuar, 2024 e re, të mirë, që sa po kemi hyrë, me ndërgjegjen e jashtëzakonshme të një shoqërie e cila ka dëshirën për ndryshim. Tani po shoh që mbas një shiu filloi edhe dielli të dalë. Dhe patjetër edhe ai në shoqërim të fjalëve të mia bën edhe ndryshimin. Ndryshimin e madh. Ti një qyteti plot diell, ti një qyteti i cili ndërgjegjen tashmë e ka të pastër, sepse ky ndryshim ishte i domosdoshëm dhe duhet të vazhdojë. Gëzuar, miqtë e mi.